ju flet Kosova e lir. Ju flet Kosova e lir. Sherif Frangu u lind në janar të vitit 1962. Ishte fëmijë i tretë i nënës Jalldyze dhe babait Bislimit. Shkollën fillore kreu në vendlindje ndërsa të mesme në viti. Ishte pjesëmarrës në demonstratat e zhvilluara më 3 prill të vitit 1981 në viti. Po atë dit, a i merë pjesë edhe në demonstratat me të njëtin motiv në Ferizaj, ku edhe bie heroikisht duke u përleshur me forcat policore Jugoslave të asaj kohe. Gursel Hetem Sulejmani u lind më 1 nëntor të vitit 1961 në fshatin Sodovin e Jerlive. Shkollën fillore kreu në Sodovin dhe Goshic të mesme në viti dhe regjistroi shkollën e lartë pedagogjike Dega e Artit Figurativ në Shkup. Ishte shumë aktiv në organizimet ilegale gjatë viteve të 80-ta e 90-ta. Me 1982 dënohet me 8 vite burg. Në shtator të vitit 1988 arrestohet dhe mbahet në burg deri në fund të janarit të vitit 1989. Më 28 mars të vitit 1989, Gurseli burgoset për të tretën herë me radhë. Pas daljes nga burgu, hap ateljen e pikturave dhe mbishkrimeve në Ferizaj. Më 25 maj të vitit 1992, Gurseli arrestohet për të katërtën herë me radhë. Më 12 maj 1998, Gurseli u kysh në radhët e UÇK-s. Në ofenzivën e shtatorit 1998, që u ndërmor nga forca serbe në fshatin Jezert, bie heroikisht më 28 shtator të vitit 1998. Bajram Hetem Sulejmani u lind më 3 shkurt të vitit 1965 në Sodovin të Jerlive të komunës së Vitis. Shkollën fillore mbaroi në Sodovin dhe në Goshic. Kreu gjimnazi në viti në drejtimin matematiko-natyror. Studimet i vazhdoi në fakultetin Dzehtaro-Metalurgjik në Mitrovic, të cilin e kreu në afat të rregullt duke marrë titullin inxhinier i diplomuar i gjeologjisë. Në vjesht të vitit 1988 arrestohet nga policia Jugoslave me akuzën për veprimtari armiqësore. Në munges provash, pas 3 muajsh lirohet nga burgo. Më 12 maj 1998 ju bashkua radheve të ushtrisë shtirimtare të Kosovës në nënzonën e Nerodimës. Gjatë përballjes me forcat serboslave, më 28 shtator 1998 bie heroikisht në vendin e quajtur Livada të Jezercit. Mirali Ymer Sejdiu u lind më 18 tetor 1963 në fshatin Smir. Në vendlindje kreu shkollën fillore, ndërkash të mesmen drejtimin e automekanikës në viti. Që nga viti 1981 ishte pjesëmarrës aktivi demonstrateve, kurse si pjesëtari i UÇK-s që nga prilli vitit 1998. Si pjesëtari i ushtrisë shtirimtare të Kosovës, së pari sistemohet në pikat e Junikut e Likocit, mandej në Bardh të Madh, në Hade, Jezert, Kaçanik. Ishte luftëtar i brigadës 114 Pemilla Drovci. Ra dëshmor më 5 prill të vitit 1999 si komandant i njësitit të dytë me veprim në Smir. Hebib Bejt Sejdiu
U lind më 1 prill të vitit 1964 në fshatin Smir, ku kreu dhe shkollën fillore e më pas të mesme në viti. Në vitet e 90-ta migron në shtetet perëndimore. Pas shpërthimit të luftës përmes kushëririt të tij Miraliut, hyqet në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës në fillim të tetorit 1998. Hebibin kuadrohet në njësitin e komanduar nga Miraliu, ku mbante lidhjet në mes të njësitive, atit dhe Smirës dhe fshatit Begrac të Kaçanikut. Bie në altarin e liris, krah për krah me komandantin e njësis, Miralis Ediun dhe Skender Salihun. Skender Saqip Salihu. U lind më 19 maj 1965 në fshatin Smir të Vitis. Shkollën fillore e kreu në vendlindje, kurse të mesmen në viti drejtimi fizioterapi. Duke mos gjetur punë në vendlindje, u detyrua të migroj në Kroaci dhe Sloveni, ku qëndroj për 5 vite. Pas fillimit të luftës në Drenic, kyçet në radhët e UÇK-s, në tetor të vitit 1998 në njësitin e Smirës. Gjatë pjesëmarrjes në luftë kreu shumë detyra si bartja armatimit, përcjellja e prorëve të UÇK-s e tjerë. Më 5 prill 1999 bie heroikisht së bashku me Miralis Ediun dhe Hebib Ediun te vendi i quajtur Bjeshkollav mbi Smir. Mustaf Beqir Shema. U lind më 8 janar 1966 në fshatin Ljubish të Vitis. Shkollën fillore kreu në vendlindje, ndërsa të mesme në viti. Më 26 dhjetor 1998 u kyç në njësitin e parë të UÇK-s në Ljubish. Mustafa ishte i angazhuar rreth furnizimit me armatim dhe sistemimit të tij. U tregua shumë i guximshëm dhe i vendosur në kryerjen e detyrave ushtarake. Ra dëshmor më 5 prill 1999 në Ljubish, gjatë rrethimit që ju bë fshatit nga forcat policore ushtarake serbe. Muhammed Brahim Muharremi. U lind më 1 mars 1971 në fshatin Ljubish. Shkollën fillore kreu në vendlindje, ndërsa të mesme në viti. Muhameti, frymëzuar nga ndjenjat adetare, u aktivizua në njësitin e dytë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës përmes dëshmorit Mustaf Shema, që nga dhjetori i vitit 1998 e deri në ditën e rënjes më 5 prill 1999 punoi në përkushtim dhe përgjegjësi të madhe. Ylvi Kemal Demiri. U lind më 22 gusht 1973 në Smir. Shkollën fillore kreu në vendlindje, të mesmen në viti. Më pas vazhdoi shkollën e lartë pedagogjike Drejtimi Politeknikës në Prishtinë. Ishte pjesëmarrës i demonstratave të organizuara nga Unioni Studentor. Më vonë kyçet në radhët e UÇK-s në njësitin e tretë në Smir. Ishte i angazhuar në deponimin e armëve, sigurimin e terrenit, pritjen dhe përcjelljen e ushtarëve të UÇK-s. Bie heroikisht më 5 prill 1999. Gjemail Zein Ademi. U lind më 3 nëntor 1979 në Ljubisht. Pas i kreu shkollën fillore dhe të mesme, u detyrua të marrë rrugën e Gurbetit dhe shkoj në Zvicër. Në maj të vitit 98, ju bashkua radheve të UÇK-s. Ishte ushtar i brigadës 114 Femila Drovci. Mori pjesë në shumë beteja si në Koc, Bartë Madh, Junik dhe së fundin e fshatin Jezerc. Pasardhjes së tij në vendlindje, angazhohet në njësitin e UÇK-s në Ljubish. Më 5 prill 1999 vritet nga policia dhe ushtria serbe gjatë rrethimit të fshatit. Daud Selim Zenuni. U lind më 7 prill 1944 në Kabash të Vitis. Shkollën fillore kreu në vendlindje, të mesmen bugjësore në viti, ndërsa shkollën normale në Prizren. Mbaroi edhe shkollën e lartë pedagogjike në Gjilan. Gjatë viteve 1966-67 kreu shkollën e oficerëve rezervë në Bileqe. Punoi si mësimdhënës në shumë shkolla,
Në sekretariatin e mbrojtjes në Viti, ishte oficer i njësiteve të mbrojtjes territoriale të Vitis dhe kishte gradën e kapitenit rezervist. Në vitit e 90-ta, regjimi i largon nga puna në MT të gjithë nënpunësit shqiptar në këtë mes edhe Zenunin. Ky nuk ndërpret aktivitetin dhe angazhohet në organizimet e atëhershme nga Ministria e Mbrojtjes e Kosovës. Me fillimin e luftës, kyçet në radhët e UÇK-s dhe në prill të vitit 99 formon njësitin ushtarak në fshatin Dërnoglav. Vritet më 12 prill 1999 nga forcat ushtarake policore serbe gjatë rrugës për në Kabash, në rrethana të pasqaruara, ku foma e tij varroset në fshehtësi dhe gjendet në prill të vitit 2000 nga një bashkëfshatar. Selami Hamid Ismaili u lind më 25 mars 1976 në fshatin Skifteraj të Vitis. Shkollën fillore kreu në fshat, ndërsa të mesme në Gjilan dhe Pozharan, në drejtimin e makineris. Siri mori pjesë në shumë protesta dhe demonstrata të viteve të 90-ta. Më 28 shkur të vitit 99 ju bashkua radheve të UÇK-s në zonën operative të Karadakut në brigadën 171 në njësitin e Pogragjes. Vritet më 15 prill 1999 gjatë ofenzivës serbe kundër fshatit Skifteraj, ku foma e tij digjet duke u munduar t'i fshehin gjurmët e krimit. Mehmet Seydi Ismaili u lind më 5 qershor 1980 në fshatin Skifteraj. Shkollën fillore dhe të mesme i kreu në fshat. Kyçet në radhët e ushtrisë shlirimtare të Kosovës më 28 shkurt 99 në zonën operative të Karadakut në njësitin e Pogragjës. Ishte ushtari disiplinuar dhe shumë i vendosur në kryerjen e detyrave ushtarake. Më 15 prill 99 gjatë ofenzivës së ushtrisë serbe në fshat vritet së bashku me kushëririn dhe bashkëluftëtarin e tij Selamion. Mehdi Abdullah Korani u lind më 13 nëntor 1977 në fshatin Pozheran. Shkollën fillore dhe të mesme i kreu në vendlindje, që në fillim të luftës në Drenic ju bashkua radheve të UÇK-s në Laush. Pasi ndjej mungesa armatimit, shkon në Shqipëri ku kryen edhe stërvitjet ushtarake dhe kthehet në fshatin Ranc të Shtimës. Mori pjesë në shumë beteja si në Grykën e Caralevës, Lapushnikut, Kleçk, Reçak, Jezert e tjerë. Së fundi, Mehdi Korani gjendet në Koshare si ushtar i brigadës 138 Agim Ramadani. Bie heroikisht më 19 prill 1999 në Koshare. Shabi Faik Kajoli u lind më 20 prill 1961 në Shkup, në një familje liridashëse e cila në tri luftëra për qlirimin e troje e shqiptare dha tre dëshmor, tre Shabi Kajola. Shabi Kajoli par ramë 1917 në luft kundër fortave serbo-bulgare afër Gjilanit. Shabi Kajoli dyt ramë 1925 si luftar i brigadës së 7 në luftimet në Srem. Shabi Kajoli III, kundër forcave serbo-çetnike në epopen e lavdishme të Kosharës, më 5 maj 1999. Familja e tij ka priardhje nga fshati Skifteraj. Në Shkup kishte një puntori argjentarie me të cilën siguronte ekzistencën e familjes. Ushqua për veprimtari kombëtare në Shkup, Tetov, Kosovë e gjithandej ku e kërkonte nevoja. Me fillimin e luftës në Kosovë, kyçet në radhët e UÇK-s, së bashku me shokët Zekeria Dardishtën dëshmor, Nasera Demin dëshmor dhe Tahir Sinanin dëshmor i ushtrisë shlirimtare kombëtare. Jonuz Qazim Zeynullahu u lind më 12 maj 1975 në fshatin Skifteraj, komuna e Vitis. Shkollën fillore e kreu në fshatin e lindjes, ndërsa të mesmen e medreses në Prishtinë. Studioj për 2 vite në Siri gjuhën arabe. Pas skicimit të gjendjes së përgjithshme në Kosovë, ndërpreu studimet dhe kthehet në Adej, ku punoi si imam në disa fshatra të komunës së Vitis dhe në vuthaj të Malit të Zi.
ishte aktiv në të gjitha protestat dhe demonstratat pas viteve të 90-ta në Kosovë, kurse me fillimin e luftës, ai merret me grumbullimin e ndihmave materiale për UÇK-n. Në prill të vitit 1999, kyçet në brigadën 138, Agim Ramadani, ku përveç tjerash shërbente edhe si përkthyes. Më 5 maj 1999, duke deportuar thellë në pozicionet e armikut në për bunker, bie heroikisht dhe në bazë të sakrificës i ipet epiteti Mit Sokoli i dytë. Njazi Ramiz Recepi u lind më 30 nëntor 1967 në statin të Vitis. Shkollën fillore kreu në fshatin e lindjes, kurse të mesme në Viti. Si shumë të ri, mori rrugën e mërgimit dhe punoj në Itali. Në mars, 99, ju bashkua radheve të UÇK-s. Pasi kreu stërvitjet ushtarake në Burel, luftoj si ushtar i kombësoris në batalionin e 2 të brigadës 138 Agim Ramadani së bashku me vëllan e ti Jonuzin. Bie heroikisht më 6 maj 1999 në Koshare. Florim Baki Maliqi u lind më 6 dhjetor 1977 në fshatin Sodovine Qerkezve. Shkollën fillore dhe atë të mesme, Florimi përfundoi në Ferizaj, ku më pas për shkaqe ekonomike e ndërprejo atë dhe mori rrugën e gurbetit. Atje punoi dhe veproi deri në rastin e mobilizimit të përgjithshëm të UÇK-s në mars të vitit 99. Që nga data 8 prill 99, Florimi mobilizohet në radhët e UÇK-s. Pas tërvitjeve intenzive dyavore, u dërgua në frontin e Koshares si ushtari këmsoriz në brigadën 138 Agim Ramadani. Florim Maliqi, pas shumë betejave për thyrën e kufirit shqiptaro-shqiptar, bie heroikisht më 5 maj 1999. Safet Qemal Recepi u lind më 15 mars 1980 në Zhiti të Vitis. Shkollën fillore e kreu në vendlindje, të mesme në Pozheran. Pas mbarimit të shkollës së mesme, Safeti për shkaqe ekonomike merr rrugën e mërgimit. Nuk vonoi shumë dhe ai përgjigjet zërit të Adeut duke u radhitur në radhët e UÇK-s në rrafsh të Dugagjinit. Në betejën e Kosharës, gjatë një përleshje të fortë me forcat serbe, Safet Recepi bie heroikisht më 7 maj 1999 te rasa e Zogut afër Kosharës. Bafti Necip Haxhiu u lind më 11 qershor 1955 në fshatin Skifteraj të Vitis. Rrjedh nga një familje që nuk i nënshtrua kur armikut. Për shkak të papunësisë largohet nga vendlindja dhe merr rrugën e gurbetit duke punuar si mjeshtër i ngjyrave. Që në rini konfrontohet me policinë jugoslave. Në vjeshtën e vitit 81, gjatë një bastisje në shtëpinë e tij, arrin të çarmatos togun e policisë duke i detyruar që të kthehen nga kanë ardhur pa kryer detyrën. Si brenda edhe jashtë shtetit vazhdon me veprimtari patriotike në protesta e demonstrata në shërbim të çështës kombëtare. Pas fillimit të luftës në Kosovë, kryen stërvitjet ushtarake në Kolsh, Kalimash dhe Burel dhe në bazë të aftësive të treguara faktohet zëvendës komandant i kompanisë në TF2 në operacionin Shigjeta dhe vendoset fillimisht tek antena në fshatin Gorozhup. Në luftime të rrepta gjatë tentimit të thyrjes së kufirit, bie heroikisht më 26 maj 99. Sali Halim Zenuni u lind më 26/8/1979 në Lubish të Vitis. Shkollën fillore e kreu në Lubisht, ndërsa të mesme në Dortmund të Gjermanis, ku kishte edhe prindrit dhe ishte specializuar në profesionin e drugdhendjes. Me qënë se ishte edukuar në një familje patriotike, i përgjigjet ftesës për mobilizim dhe së bashku me disa shok merr rrugën drejt Shqipëris. Fillimisht arrin në Durrës, pas disa ditësh shkon në bazën stërvitore ushtarake të Burrelit dhe në prill të vitit 99 sistemohet në njësinë speciale për intervenime të shpejta, njësi elite TF2 në kuadër të operacionit Shigjeta.
Më 26 maj të vitit 99, Sali Zenuni bie heroikisht në malet e Gorozhupit të Hasit bashkë me shokët Astrid Suli nga Berati, Bafti Haxhiu nga Skiftera i Vitiz dhe Ali Riza Selmani nga Tetova. Remzi Danush Gjaferi U lind më 3 mars 1963 në Haraqin të Shkupit. Shkollën fillore e kreu në vendlindje dhe u mor me tregti. Pasi që ishte vëmosur me adetarizëm, bie në sy dhe ishte përndjekur nga pushteti Maqedon. Këtë dëshmon e dhëna se Remziu dënua me burg në vitin 1993, të cilin e mbajti deri më 98. Pas daljes nga burgu, kaloi në Kosovë dhe u rreshtua në radhët e UÇK-s në brigadën 138 Agim Ramadanin në një sitin kundër ajror. Mori pjesë në të gjitha betejat në Koshare deri më 10 qershor 1999, kur bie heroikisht në një betej të ashpër me forcat ushtarake serbe. Kemal Hamdi Azizi U lind më 25 prill 1970 në Lubish të Vitiz, ku kreu shkollën fillore, ndërsa shkollën e mes me policore e kreu në Vushtri më 1990. Si pjesëmarrës i protestave dhe demonstratave të viteve të 90-ta në Kosovë, ishte ndjekur nga organet e punëve të brendshme dhe dënuar me burgosje. Gjithashtu ishte pjesëmarrës me rastin e shpalljes së kushtetutës së Kaçanikut. Në radhët e UÇK-s u fut në prill të vitit 1998. Së fundmi ishte në radhët e brigadës 173 të zonës operative të Karadakut në një sitin e fshatit Verban të komunës Vitiz, ku bie më 5 qershor 99 në përleshje me forcat e armikut. Rashid Mustafa I lindur më 20 gusht 1964 në fshatin Lubisht ku kreu shkollën fillore. Shkollën e mesme ushtarake kreu në Sarajev, ndërsa akademin në Zartë të Kroacis. Pas përfundimit të akademis e filon detyren si ushtarake karjeres në Karlovac të Kroacis më 1986. Pas filimit të luftës serbo-kroate rështot në gardën komtare kroate deri në përfundimin e luftës. Pas luftës, u gradua nga vetë kryetari Tuđman, duke i dhënë gradën kolonel. Pas mbarimit të luftës në Kroaci, një kohë qëndron në Gjermani e Zvicër për të kthyer përsëri në luftë, por kësaj radhe në Kosovë. Në qershor të vitit 98, vije në Shqipëri ku formon brigadën Skënderbeu, komandant i së cilës zgjidhet vet ai. Më vonë e gjejmë si komandant i operatives në bazën stërvitore në Kalimash, si dhe në detyra të ndryshme, deri te përcjellja e delegacionit të Rambujez gjatë hyrjes së tij në Kosovë. Pas përfundimit të luftës në Kosovë, familia Mustafa nuk dinte gjë për fatin e Rashidit, i cili konsideroi i zhdukur. Trupi i tij u gjet më 17 dhjetor 2005 në bardhoqin të Gjakovës, te çukat e Biteshit dhe pas ekspertizës mjekologjore u varros në varrizat e dëshmoreve në Viti. Kenan Idris Halimi U lind më 4 maj të vitit 1978 në Skifteraj të komunës e Vitiz. 4 vitet e para të shkollës fillore i kreu në vendlindje, e më pas ato e vazhdojnë në Zhenevë të Zvicrës, ku kishte prindrit dhe familjen e ngushtë. Si i ri, ishte frymzuar me patriotizëm nga prindrit dhe gjyshi. Pas fillimit të luftës në Kosovë në muajin gusht të vitit 98, kaloi në Shqipëri ku kreu stërvitjet ushtarake dhe më 28 nëntor 1998, ditën e flamurit, bashkë me 100 ushtar, kalojnë shtigjet dhe pas 40 orëve rrugë hynë në Kosovë. Kenani fillimisht sistemohet në brigadën 123 e më vonë në njësinë diverzante vëzhguese Kitrat, e cila funksiononte nën komandën e shtabit të brigadës 123. Ushqua në këtë njësit si ushtar, i guximshëm dhe mori pjesë në shumë aksione si në Peçan, Malet e Berishës, Kleçkës, Breshancë, Therandë e tjerë. Bie heroikisht më 13 qershor 99 duke luftuar në këmbë gjatë aksionit për dëbimin përfundimtar të hordive serbe nga Theranda. Safet Haki Ajeti
U lind më 5 mars të vitit 1977 në fshatin Stanqeq të komunës së Gjilanit. Duke u përballur me kushte të vështira ekonomike, familja e tij shpërngulet në Kumanov, ku Safeti kreu edhe shkollën fillore. Ishte i papun dhe mendonte që të dilte në gurbet, kur para ti dorë një detyr tjetër pasi që kishte filluar lufta në Kosovë dhe vendosi që t'i përgjigje i kushtrimit të lirisë. Radheve të UÇK-s ju bashkua më 5 maj 98 në togun e tretë të kompanisë parë, Lagja e Berisheve, në zonën operative të shalës së Bajgorës, ku kryen detyrat të ndryshme deri në përfundimin e luftës. Edhe pse kishte arritur ta shijonte një ditë në Kosovën e Lirë, Safetin e përcjell fati keq gjatë rrugës për në shtëpi, pasi që bie në një minë të vendosur nga paramilitarët serb më 14 qershor 99 në fshatin Dëbëlde, po vdes pak orë para se të arrinte tek familja e tij. Niazi Ramush Azemi. U lind më 16 qershor 1970 në fshatin e Mogil të Vitit. Shkollën fillore e kreu në vendlindje, kurse të mesme në Viti, drejtimi makineris. Si i ri ishte pjesëmarrës i protestave dhe demonstratave të viteve 90, ku kishte lënduar edhe dorën. Aktivitetin ushtarak e fillon nga vitin 92, kur shkon në stërvitin në Shqipëri. Me fillimin e luftës në Kosovë, sistemot në zonën e Pashtrikut në Koshare, ku kryen shumë aksione deri në përfundimin e luftës, pas së cilës kthehet në shtëpi. Për Niazion, misioni nuk ishte përfunduar ende, pasi që trojet shqiptare në Kosovën lindore kishin mbetur në zgjedhjen serbe. Me fillimin e luftës atje, Niazi Azemi radhitet në brigadën 115 të Karadakut dhe bëhet komandant i saj e më pas edhe zëvendëskomandant i zonës operative të Preshevës. I njohur me emrin komandant Mjekra, organizon aksionet të tmerrshme kundër armikut. Në një aksion kundër forcave serbe më 26 mars 2001 në fshatin Stanec të Preshevës plagoset rënd dhe si pasoj e plagëve të marra vdes pa atë ditë gjatë rrugës për në spitalin e Gjilanit. Si që tregojnë bashkëluftëtarët e ti, edhe në momentet e fundit të jetës e ti, thoshte se nuk ka që ka me bënd pëmbi shkaut. Jeton Hysen Ramaj. U lind në fshatin Pozheran të komunës së Vitis më 28 shkurt 1970. Shkollën fillore kreu në fshatin e lindjes, ndërsa të mesmen në Viti drejtimi ekonomik. Gjithashtu, ndjeki studimet universitare në shkollën e lartë komerciale në Pej, ku absolvoi në vitin akademik 92-93. Kontributi i tij për çështjen kombëtare ishte i shumëanshëm. Ishte pjesëmarrës i protestave dhe demonstratave gjatë viteve 1989-90, luajti një rol shumë të rëndësishëm në grumbullimin e barerave për pjesëtarët e UÇK-s në vitet 98-99, si dhe një herët në furnizimin me armatim dhe mbështetje të tjera logjistike në luftën e UÇPMB-s dhe të ushtrisë shtrimtare kombëtare në Maqedoni. Formoi klubin e shenjtarisë Shënjestra në Viti për stërvitjen e të rinjeve dhe u dëshmua në arritjen e rezultateve garuese. Humbi jetën në mesnatën e 3 dhe 4 shtatorit 2005 në një minë të vendosur në automjetin e tij bashkë me vëllain Naserin. Naser Hysen Rama. U lind më 21 nëntor 1977 në fshatin Pozheran nga babai Hyseni dhe nëna Anishahe. Shkollën fillore dhe atë të mesme i kreu në vendlindje drejtimi matematiko-natyror. Naseri ishte edukuar në një familje e cila e kultivonte atë dashurinë. Kujtoj me këtë rast se familja Rama kishte mobilizuar 3 ushtarë, vëllezër Jetonin, Florimin dhe Naserin, dhe shquhej për zgjuarësi dhe vendosmëri në mbrojtjen e interesave të kombit. Ishte pjesëmarrës në luftën e UÇK-s në brigadën 171 të zonës operative të Karadakut dhe pjesëtar i UÇPMB-s që nga fillimi i luftës atje. Ka fundi vitit 2000, Naseri kryen Akademin Policore në Vushtri dhe angazhohet në radhët e policisë e Kosovës duke dhe një kontribut të çmuar në vendosjen e rendit dhe ligjit në Kosovë. Në pamundësi për të qenë ushtar i rregullt pasi punonte si polic, Naseri nuk heziton dhe kryen mbështetje logjistike për ushtrinë shtrimtare kombëtare në Maqedoni. Humbi jetën në mesnatën e 3 dhe 4 shtatorit 2005 në një minë të vendosur në automjetin e tyre bashkë me vëllain Jetonin.
Unimi sa fushë zvën mali, ta vras vdekjen. Barot dhe hekur mëran në krahërot. Dhe këmbë dore patën stundi herpik pjekje, ati e mbi maja. Ati e mbi majat më të bor, më të bor. Dhe sprita të ec, lirëshem, atë dhe u të flëri. Me një këmbë të haproj, udhërës i të gjatë. Andej ka ku nisem stërgjyshërit e mi, dhe rëndës do ditë e në, dhe rëndë për ditë, rëndë për natë. Këtheje kokën vlo, në streken ti me qjell, në trupin ti me copa, këtu nis liria, këtë mos qoft atë dheu, i ndrok si tjel. S'kan pse i duken, s'kan pse i duken, këtheje kokën vlo, në streken ti me qjell, në trupin ti me copa, këtu nis liria, këtë mos qoft atë dheu, i ndrok s'kam se i duken gjymtyrët e mija. Se i duken gjymtyrët e mia.